Lule dhe urime, kështu ka nisur kjo ditë për mësuesit që sot janë në qendër të vëmendjes. Ata që përkushtohen çdo ditë duke ndarë me nxënësit, jo vetëm dijen, por edhe kohën për kujdesjen, këshillat. Në çdo 7 mars rrethohen nga vlerësimi dhe mirënjohja. Mes lulesh dhe urimesh i gjetëm edhe ne, mësuesit e shkollës së mesme të përgjithshme në infrashëri këtë të hënë. Me emocion, ata vlerësojnë çdo urim dedikuar në këtë ditë. Por mbi të gjitha, ndihen mirënjohës në mënyrë të veçantë kur janë ish nxënësit ata që ju urojnë. Një festë e veçantë, një festë që na bën të ndihemi mirë, të paktën respektojmë një ditë në vit, sepse ditët e tjera figura e mësuesit ka shumë problematika. Megjithëse gjykohemi jo për dhuratat që marrim e për gjërat, na mjafton një kartolinë e tillë që klasa ma ka dhuruar me shumë kënaqësi, edhe një tufë lule për ne është mjaftueshëm. Respekti dhe dashuria, ne kaq na mjaftojnë në punën tonë. Emocione dhe vlerësime. Shumë, pa tjetër, shumë. Edhe jo vetëm nga nxënësit që kemi këtu, por edhe nxënësit që kanë kaluar vite që janë larguar nga shkolla dhe na japin shumë kënaqësi kur vinë mesazhet apo një urim nga ata është një kënaqësi më vete. Urime për gjithë. Ah, mirë, shumë mirë. E mira është që vazhdoj tradita dhe mësimdhënia e mësimdhënia të jenë prioritarë. Për drejtuesen e shkollës elitare në Infrashëri, Esmeralda Xheraj, kjo nuk është thjesht një fest, por një mision. Gëzuar 7 marsin. Gëzuar gjithve. Ju uroj gjithë arsimtarve, gëzuar 7 marsin, ditën e misionit të tyre fisnik. Një ditë besoj plot urime dhe lule. Shumë e bukur, është plot lule. Po që ka në sala është mbushur plot, është një ditë feste, është një ditë gëzime për gjithë dhe kështu të janë gjithë ditët e vitit. Ndërkohë që mësuesit meritojnë më shumë vlerësim, jo vetëm një ditë. Besoj që sot kanë shumë vlerësime, mendoj që çdo ditë marrin vlerësime. Por sigurisht në punë ka ditë mira, ka ditë jo të mira, por që duhet të theksuar që në këto vite vlera mësuesit është rritur shumë, atë që meritojnë. 7 marsi është i lindur ngushtë me figurën e mësuesit. Kjo datë ka mbetur e tillë që nga hapja e shkollës së parë shqipe në Korçë në vitin e largët 1887, kur mësojnë dorja, mirë priti nxënësit e parë. Mësuesit janë ata që na shoqërojnë në çdo hap të dijes. Ndaj edhe këtë 7 mars, mirënjohja i drejtohet secilit prej tyre, zëdhënësve të dijes.